Nesre për gjithmonë është libri këngëtarit të njohur shqiptar në skenën ndërkombëtare Ermal Meta, i cili e provoi në Shkodër, qytetin ku ndodhet gjysma e familjes së tij. Ky libër, shprehet autori Meta, është një roman që ka copëza të vërteta të historisë së familjeve shqiptare që nis në vitin 1923 në Ragam, një fshat i Shkodrës, me një djalë 7 vjeçar, gjyshin e tij dhe një ushtar gjerman që e pranoi në banesë. Gjithatë janë itali, din për Shqipërinë nga 91-shi e lart, nuk e kanë idenë çfarë ka ndodhur përpara. Njohin vetëm nga eksodi i lart, po eksodi ka arsye. Edhe unë doja të shkruaj një histori që kishte të bënte me këtë. Kjo është historia e një djali. E kam rinë Kajan, kur fillon historia është vetëm 7 vjeç, edhe jeton me gjyshin e vet. Ky djalë është larg nga lufta, Shqipëria është si gjithë Evropa, është në mes të luftës së dytë botërore. Prindit e Kajanit janë partizanë, por gjyshi vetëm e mban larg nga lufta. Në libri hapet tamam kështu, me ndipin që pyet gjyshin çfarë është lufta. Pastaj një ditë është dhjetori i 43-shit, një ushtar gjerman troket te dera e tyre, e kërkon strehi. Gjyshi i Kajanit nuk din nëse ta pranoi apo se ai ishte armik. Ato rrobat veshin armikun, po jo njeriu. Edhe e pranon në shpinë e tij. Para se të ishte ushtar ishte edhe pianist. Edhe i mëson pianon, i mëson muzikën këtij djalit të vogël me të cilin zhvillon një lidhje shumë të madhe, shumë të fortë. Bëhet në pak kohë një pianist i jashtëzakonshëm. Edhe bëhet një nga pianistët më të mëdhenj të vendit tonë. Pastaj lufta mbaron dhe çdo gjë kthehet në vendin e vet, por Kajani vazhdon përpara. Ka shumë copëza të vërteta që janë qëndisur me fantazinë time. Unë kam këto gjithë histori i kam vënë gjitha bashkë. Gabimet e historisë në të kaluarën nuk duhet të përsëriten, shprehet Meta, dhe patjetër që gjithçka që ndodhi në të kaluarën duhet të rrefehet për brezat e ardhshëm. Është gjë shumë e rëndësishme ta dish të kaluarën. Të dish të kaluarën do të thonë që ta evitosh një të ardhmë me mjegull. Historia e madhe përbëhet nga gabimet, janë gabimet ato që krijojnë historinë. Nga gabimet duhet të mësuar diçka, se ndryshe nëse ti përsërit të njëjtat gabime, do të thonë që s'ke mësuar gjë. Do bëjnë gabime të tjera, se ndryshe historia nuk shkon dot përpara pa gabime. Po të paktën mos bëjnë ato që janë bërë shumë herë. Shkodra, qyteti ku jeton gjyshi dhe daja i Ermal Metës, i jep gjithmonë emocion, ndërsa shprehet se në Shkodër, por kudo në Shqipëri, ka ende shumë punë për t'u bërë. Gjysma e familjes time vjen nga Shkodra. Unë nuk kam jetuar faktikisht në Shkodër, po pjesa e familjes mamës time është nga Shkodra, kështu që kam shumë njerëz që dua shumë këtu në Shkodër. Nuk është edhe parë që kam ardhur, më duket shumë ndryshe nga ato vitet më përpara kur vija këtu që takoja dajin që kam atje. Një qytet shumë ndryshe nga e kaluara, po ka dhe shumë punë akoma për të bërë. Në këtë promovim të librit të Ermal Metës, të quajtur Nesër e përgjithmonë, u zhvillua dhe një bisedë mes miqve dhe dashamirësve të artit në qendrën rinore Arka në Shkodër, ndërsa Ermal Meta nuk harroi të shfaqë talentin e tij në të kënduar. Sa më kohë pastaj ska padër mattino, se mi resti vicino non ci spegne nessuno, avrai il mio cuore sonaglio. Thank you.